atër jemi me videon uh, e fundit të pjesës e likuiditetit dhe jo pa qëllim videon e fundit vendosa që të analizoj pra dhe të shojim raste uh, take out likuiditit uh, uh, në qiftin më me më, më pak likuiditet pra me i pa qëndrueshmi që është goldi atër uh, përveç se do shojim uh, shumë raste manipulimesh dhe take out liquidity, do shojmë dhe që uh, take out liquidity në në këto raste nuk është se ndodhë për për shambullë 10 pips si për liquiditetit por bëhet fjalë për bëhet fjalë për 50, 60 dhe në 100 pips uh, ku manipulojt këj market dhe uh, ka markët si rastin e par tani shojmë qarë që në këtë struktur këtu uh, kemi përgjithsisht ka qenë në downtrend, pra konsolidohet downtrend, konsolidohet dhe shkon akoma më shumë sell. Dhe në qëfë se përvejt se kjo është një zonë këtu që futen shqitsat në market, pra janë futur shqitsat uh, në market dhe e qojmë qmimin uh, në këtë pikë këtu, pra fërstisht në qmimin uh, 1810. Ndo thë rasti që kemi përsëri, pra kemi përsëri një një shkon për erë të tret pra uh, ky çift në këtë zonë këtu likuiditeti zonë rezistencë supply si mund ta quajmë. Dhe çfarë ka ndodhur? Uh, pasi ka shkuar në këtë likuiditet, ka shkuar sell, po shkoni se çfarë uh, take out ka bërë që në qoftë e mati me uh, price range atë ka bërë pra fërsisht një mandim pulim prej 300 pips. Pra uh, stop që janë vendosur në këtë zonë Uh, për sell që janë vendosur stop loss në këtë zonë 300 pips uh, tek goldi janë kapur të gjitha dhe shkoni me pas uh, reagimin që ka ndodhur të kjo qift me njerë shkon për sale uh, në brenda 4 orës për sa po pastron në këtë zonë 300 pips shqitsat në uh, brenda 4 orës ka bërë një rënje prafërsisht 1000 pips dhe duke qartë pra që e, se qëfar, qëfar ka dashur të bëj me vërtet goldi është që ka kapur të gjithë të pluzet në këtë zonë prej 300 pips dhe në 4 orash në jetë tek 4 orash ka rënë 1000 pips e, duke shkri komplet dhe duke shkuar sell e, në drejtimin e ti po pasi ka pastruar së të pluzet e shqitsave të vendosur në këtë zonë këtu e, gjithashtu ka dhe rastet tjera po kështë rasti Që kishtë më shumë manipulim, gjithashtu kemi dhe këtë rastin këtu Që kemi kemi këtë zonë këtu ku këj downtrend, pra kjo lëvizje e beri shkandaluar dhe shumica mund kënë menduar se ne do shkojmë më pas për baj, pra do kemi impuls, konsolidim impuls Por qëfar ka ndodhur, përser i janë kapur s'to pluzet dhe më pas, si gjithmonë, pas si kapen s'to pluzet shift indik e, drejtimin e ti dhe këtu bëhet fjalë për një zonë më shumë se mund ta matim është gati vetëm ta matim me price range atër është një zonë gati më shumë se 360 pips që janë kapur s'to pluzet të vendosra, dikush mund ta këtë vendosur këto në këtë zonë, këtu është kapur, dikush këtu është kapur, ai i që ka vendosur këtu e, ka shpëtuar dhe nuk i është kapur stopluzi por pas i pastron e, të gjithë stopluzet në këtë zonë prej 360 pips që është shumë e madhe dhe në qifte që kemi par manipulimet bëhen dhjit 20 pips, te goldi jemi ndryshe pra bëhet fjalë për, për lëvizje dhe manipulimet më dha, pasi kap të gjitha sto pluze ndjek ndjek me qetësi pra dhe lëvizje të zakonshme up trendi që e kishte pra drejtimin e tij që shumë mund ta kenë menduar se do shkojë baj por pa një manipulim atë bëhet manipulimi i që në blersa dhe më pas shkon në drejtimin e tij gjithashtu dhe rasti tjetër rasti tjetër e gjithë kjo lëvizje e berish që ka ndodhur ka ndaluar në këtë zonë këtu, pra këtu ka blesa që nuk e, nuk e lejuan të shkonte akoma më shumë poshtë dhe normal është një zonë likuiditeti. Shumica në këtë zonë këtu mund të jenë futur buy duke menduar e, se do bëhet një double bottom ose çmimi do shkojë deri në këtë pikin këtu dhe përsëri ka bërë një take out liquidity, pra ka thyer këtë zonë këtu sepse shumica që kanë vendosur stop pluset i kanë vendosur pak më poshtë se kjo zonë. Atë kjo është gati kjo është gati 140 pips lëvizje pra që janë vendosur stop pluset 140 pips uh, poshtë kësaj zone janë kapur dhe më pas ka shkuar uh, buy përsëri. Gjithashtu dhe këtu po këtu është një manipulim më i vogël dhe këtu për një skenar për double bottom uh, që ka ndodhur këtu ka ndaluar kjo lëvizje beri shkon për sëri shumica mund të jenë futur në këto dy refuzime këtu por ka shkuar baj duke respektuar por vet pasi ka bërë këtë take out liquidity pasi ka kapur disa stop lose ka shkuar më pas ka shkuar baj gjithashtu kemi dhe dhe këto rastet e tjera dhe këtu kemi e gjithë kjo lëvizje e beri shkandaluar këtu, ma dhe këtu kemi një equal low, atë që kemi shpeguar, pra dy e, pika më të ulta që janë dy bishta në të njëti nivel, dhe është një likuiditet akoma më bindës, por qëfar bënë shkon, e refuzon njërë, gjenjen blersat që të futen këtu, pra është një, një lëviz manipuluese për të futur blersat në market, pasi shumit sa thonë se, e, mund të mund të kemi refuzim pra është respektuar kjo ky suport dhe mund të shkojë baj por që janë futur me stop pluze posht e, uh, kësaj zone deri në këtë pikin këtu janë kapur stop pluzet me këtë që i pasi më pas pasi kapen e, uh, rikuperohen dhe duke që është një lëvizje bullish konstante uh, dhe e bindshme. Gjithashtu dhe në këtë zonë tjetër, Këtu kemi një zonë uh, ku janë futur dushisa, gjithashtu dhe këtu një zonë tjetër, pra një zonë likuiditeti dhe zonë rezistence. Këtu shkonë më pas për erë të tretë dhe si duke të refuzon, e refuzon, uh, refuzon një dhe nga dalso e qmimi, diku dhe këtu uh, duke të me binshme se shica të kanë marë në dorë këtë qivë dhe do shkoj për selë, shumit sa mund të futen këtu, disa të tjerë këtu, por së të do e vendosin më lartë, zonës së rezistencës dhe likuiditetit dhe që kanë vendosur stop luze mi kësaj zone e, janë kapur, është konsoliduar për sëri dhe më pas ka shkuar sel gjithashtu dhe kjo lëvizje për sel dhe kjo lëvizje për sel ka kapur të gjitha stop luze e blersave që janë vendosur pra poshtë kësaj zone likuiditeti këtu pra dhe kjo likuiditet është bërë take out dhe rasti tjetër që është rast i fundit dhe këtu e, pasi e, kemi patur një lëvizje bullish këtu ka ndaluar dhe ky korrigjim i shitsave dhe nëse shohim konsolidohet dikush mund futet uh, baj në këtë zonë këtu ku është refuzuar dikush mund futet baj këtu dikush është futur baj që në këtë çmim dhe stop pluset mund të ke vendosur në zonën këtu çka patur stop pluse kaq poshtë likuiditetit janë kapur dhe më pas çmimi shkon akoma më shumë baj, po pasi ka hequr blersa që kanë kapur stop loss-et këtu. Pra, dhe te goldi prandaj duhet të jemi të kujdesshëm kur tregtojmë goldin pasi e pat të vetë që manipulime nuk janë as dit, as 20 pips, po kemi të bëjmë me manipulime që edhe në që e di drejtimin, që e bën analizën, mund të mos e, jeshi sukseshën vetëm nga këto manipulime edhe te ka u likuiditi që bëhen gati si që e pa me apsir 360 pips, kishte 300 pips, kishte e, 100 pips dhe e dim shumë mirë që sto pluzin nuk mund të vendosim as njerë 300 pips ose 400 pips, pra duhet keni kujdesë te goldi sepse në ndryshime çiftet e tjera çiftet e tjera mund të bëjnë manipulim 10-20 pips dhe me njëso plus 30 pips mund ti shpëtojmë mund të shpëtojmë pra nga këto manipulime